Po, përfitimi është goxha... Për cilësi sigurimit, faktikisht. Po, është goxha me rëndësi për Republikën Serbe, sepse normalisht Federata Ruse është një i vetmi aliat që e ka mbështetur nga fillimi deri në fund për sa i përket çështjes së Kosovës. Madje jo vetëm për çështjen e Kosovës, por unë do ta shtrij edhe një çik më shumë në kohë për sa i përket shpërbërjes së Jugosllavisë. Federata Ruse ka qenë gjithmonë në krah të politikave të Serbisë në mënyrë që Serbia të ruajë ndikimin e saj në të gjithë ish republikat e Jugosllavisë, që tashmë janë shtete të pavarura. Fakt konkret është Bosnia e Hercegovina, por natyrisht Kosova është një patatja e nxehtë në marrëdhëniet e Beogradit me Prishtinën dhe mundohet që ta përdorë në maksimum ndikimin e Federatës Ruse në të gjitha organizmat ndërkombëtar, aty ku diskutohen çështje me rëndësi për paqen dhe sigurinë ndërkombëtare, dhe forumi më i rëndësishëm ndërkombëtar që ju edhe e përmendët është Këshilli i Sigurimit, ku vetoja ka rolin e saj dhe Rusia e përdor gjithmonë për sa i përket çështjes së trajtesave në raport me Kosovën, por nga ana tjetër edhe për sa i përket ndikimeve të ndryshme që kanë në vende të ndryshme, të rajoneve të ndryshme për problemet e Ballkanit. Dhe këtu kam parasysh edhe rezolutën ose projekt rezolutën e paraqitur dy herë në Këshillin e Sigurimit për genocidin serb në Bosnjë e Hercegovinë, në Srebrenicë, e cila më së fundi kaloi me votat e Asamblesë Parlamentare të OKB-s që e vuri, si thuash, i vuri pikat mbi i dhe e vuri me shpatulla për muri dhe politikën zyrtare serbe që ka drejtuar ndaj muslimanëve në Bosnjë.